Arrestuet 45 vjeçari Artan Dekovi që prej 3 vite që është shpallur në kërkim. Të të fundit gjykata e Shkodrës 3 vite më parë e kishte dënuar me 8 vite burg për veprat penale të plagosjes së rënë me dashje dhe armbajtjes pa leje. Ngjarja për cilën është dënuar 45 vjeçari Dekovi ka ndodhur në 29 mars 2014 në qytetin e Shkodrës, ku pasi konflikti për motive të dobta mbeti i plagosur Anton Dakaj, 42 vjeç. Çdo gjë ndodhi në një lokal në lagjen Partizanit të Shkodrës, ku 45 vjeçari Dekovi dyshohet se qelloi me armë zjarri 42 vjeçarin Anton Dakaj. Dekovi u shpall në kërkim nga policia e Shkodrës që në 30 mars 2014, një ditë mes ngjarjes. Pas caktimit të masës së sigurisë në mungesë arrest me burg, gjykata e shkallës së parë në Shkodër dënoi Dekovin me 8 vite burg, por që atëherë nuk ishte arritur të arrestohej nga policia. Pak ditë më parë, emri i Dekovit u përmendën nga ish-kryeministri Sali Berisha në një denoncim në rrjetin social Facebook. Ai shkruan se Dekovi nuk po arrestohej për shkak se ai kishte lidhje me drejtorin e shërbimeve të çështjeve të brendshme në policinë e Shkodrës. Pas 3 vitesh policia e Shkodrës në kuadër të kontrollave të ndërmarra në këtë qytet ka bërë të mundur arrestimin e Dekovit në zonën e Dobracit.